Pra shoqëroni në mënyrën natyrale se si e ka gjarpni, që është familjes kolibride, pra se si do thot edhe mundohet të pështilët ose edhe të anë natyrore që ka të kacavirët mund të themi mbi ndo një vegetacion. Shtu pra ishte vendi ishte duke rëzitur ose duke pritur për të uqyër, sepse kjo loj është aktiv ditën, për ushqim, që do të natën pastaj hynë në vrimën e ti. Jemi shumë afër, pak, këtë do të tentoj tash me kop kamerën. Kjo është Wildlife Photographers. Kjo është bota e bukur e kafshëve të egër dhe pasurisë së biodiversitetit të vendit tonë. Pra një video të cilën me dëvërë.